Do të shkojmë në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë me kryeministrin Rama, i cili po flet për vlerësime nga organizata ndërkombëtare për Shqipërinë. Përgjithsisht të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit. Madje për shkak se vim nga më poshtë, natyrisht kjo nuk është tani për të bërë gar dhe për të thënë që jemi më mirë se ata, absolutisht jo, po sepse si jemi e parë dhe sepse kjo nuk hyn fare në mënyrën time as të të menduarit, as të të komunikuarit, por duke qenë se vim nga më poshtë, edhe përmirësimin, vlerësimin e indeksit demokracisë, na bën ndër të paktat që kanë përmirësim, të tjerët e kanë arritur një stabilitet lartë dhe u diskutohet, në një kohë kur shumë vende të tjera, kanë përkeqësim, sidomos gjatë periudës së pandemisë globale. Dhe akoma më e bukur, për të bërë një vlerësim, mendimin e një arbitri objektiv, si që është The Economist, dhe për të parë kontrastin midis gjithë bolorisë këtushme dhe gjithë zalahisë e mjegullës që kryohet këtu nga tymi e nga Balta, vlerësohet qeveria për reformat demokratizuse dhe nxitjen e zhvillimit që ndryshon vendit dhe reforma elektorale, pra ajo reform aq shumë jo vetëm diskutuar, po dhe mallkuar nga një pal, apo 1, 2, 3, 5 pal, vendas dhe të huaj, konsiderohet si një ndër arsyet kryesore të këtij përmirësimi. Sepse Shqipëria me reformën dhe faktikisht thelbësisht me çmontimin e formulës së vjetër të koalicioneve dhe standardizimin e koalicioneve si në çdo vend të OSBE-s, jo vetëm Bashkimin Evropian, ka hyrë në një klasë tjetër, edhe në këtë aspekt. Pra, ajo reforma që u tha dhe u stërtha që ishte një mënyrë për të kapur edhe zgjedhjet dhe për të linçuar grupimet kundështare me regjimin, se këtu përdoret dhe fjala regjim, dhe përdoret rëndom, faktikisht ka garantuar kalimin në një stat tjetër. Dhe kjo është e vërteta, pasi ajo reform ka bërë që të respektohet adresa e votës, dhe të mos ketë më voto për njërin, nxirë tjetrin dhe pasaj në fund del një tretë. Fakti që Shqipëria pati fatkeqësinë e madhe të dyfisht të përballimit në pak më shumë se një vit sot, të jo vetëm fatkeqësisë globale të pandemisë, por edhe të fatkeqësisë natyrore të tërmetit, e rrit dhe më shumë në sytë e mi vlerën e këtij vlerësimi dhe të këtij përmirësimi në renditjen e indeksit të demokracisë. Sepse në kohë krizash, dhe krizash kaq të thella dhe kaq tronditëse, si një tërmet që godet zemrën e vendit dhe prek një brenda një perimetri ku është e fokusuar një pjesë konsiderueshme e kapitalit njerëzor dhe financiar të vendit, ruajtja e mekanizmave dhe forcimi i mekanizmave që mbrojnë liritë dhe drejtat, plus për krah, paralelisht me marrjen e masave kufizuese për një popullsi të tërë, si në rastin e mbrojtjes nga armiku i padukshëm, bëhet edhe më i vështirë.
Dhe dëmet e mëdha të shkaktuara në njerëz dhe në burimet financiare nga tërmeti dhe nga pandemia, sigurisht që impaktojnë jo thjesht ekonominë, por mund të kenë pasoja që shtrihen edhe në vetë organizmin e sistemit demokratik. Nga ana tjetër, kemi një lajm tjetër, paralelisht me këtë, që na flet për ekonominë, për atë ekonomi që unë dua të jem shumë i qartë. Askush, ju lutem askush të mos mendoj se kur unë flas për ekonominë dhe kur flas për arritjet në ekonomi, përpiqem t'ju them, jini të lumtur, jini të kënaqur, duartrokisni, mjaftohuni me kaq, absolutisht jo. Jam shumë i vetëdijshëm që këtu s'ka vend as për qënë të lumtur, as për qënë të kënaqur, dhe jam më i pakënaquri ndër të gjithë ju, sepse besoj shumë që potenciali i madh është aty dhe puna për të bërë është ende shumë më e madhe se ajo që kemi bërë. Por ama, nga ana tjetër, institucionet ndërkombëtare vlerësimin e tyre i bëjnë objektivisht mbas shifrash dhe faktesh, jo mbas agjendash politike dhe as mbas emocionesh që janë plotësisht mirëkuptueshme kur këto vinë nga brenda barkut të vendit.